Bota. Në hyrje të portës kemi vendosur një thënie të Kuzum Babait. Është shumë thënie mistike, që thotë e gjithë bota thon se un kam vdekur. Po unë kam vdekur vallë. Rroj gjallë janë për jetë për ata që më kanë mall. Vërtet, Kuzum Babai rron dhe është i gjallë për të gjithë ata që kanë mall për të. Kuzum Babai ka rreth nga fundi i shekullit 15 dhe fillimi i shekullit 16. Kuzum Babai është një nga halifet, ose të ndryshin nga dervishtet Haxhi Bektashi Veliut, i cili ka shërbyer në Ohoros, në pjesën e kërsheherit të Turqisë, në pjesën aziatike të Turqisë, dhe me urdhër të eprorit të tij, të udhëheqësit të tij shpirtëror, që ishte Hasan Dede, asa kohë ka qenë në kryqëshatë botërore në Haxhi Bektashi në Turqi, dhe udhëton për në Europë. Kuzum Babai ka qëndruar pak kohë në teqen e Krujës, në Sari Saltëk, dhe më vonë niset për në Vlorë. Në Vlorë ka shërbyer rreth 18 vjet, dhe në shërbesën e tij fillestare ka ndërtuar teqen e parë në një lagje të vjetër të Vlorës, në Vlorën e vjetër të asaj kohë që quhej Budak. Dhe sot e kësaj dite më banemi në Budak lagja. Në bas 18 vjeti shërbim, Kuzum Babai nisi të përhap muslimanizmën bashkë me bektashizmin, me mistikizmën islame të bektashizmin. Ama, në bas 18 vjetet të shërbimit, Kuzum Babai bashkë me një dervishin e ti, nisi për një vizit, ose të ndryshën në termat fetare përzjerit në teqen e Krujës në Sari Saltëk. Në bas vizitës që bënë në Kruj, kur këthehet rruga e asaj kohë ka qënë që kalonin nga cakra një fjerit, kalonin me lundrë që dilin në bishtë të malit, ose sot që u të armen fshati, dhe ande vinin një fshat që sot në Babic, në banemin fshati sot, për në Vlorë. Kur arrin në Babic, fanatikat e asaj kohë, në një krua i dalin Kuzum Babait për pare dhe edhe në shenjë të ri, kemi një fëmijë të sëmurë. Eja bëj një lutje Zotit që të kaloj fëmija sikletin që ka. Ama, Kuzum Babai, si shenjë torë që ishte, është një thotë shpirtërisht dhe i thotë, dëgjoni bitemi, më lejoni të marrë abdesë, të lajduar të sytë, sepse profeti Muhammed thoshte abdesi është arma ime. Ndërkohë që Kuzum Babai ullet për të marrë abdes, fanatikat e asaj kohë i presin kokën në atë vënd. Për të treguar shenjtërinë dhe një herë Kuzum Babai, edhe pse ishte me kokë të prerë e mirë kokën në duar, edhe që ndronë në Vlorën e vjetër, në Budak, të gjithë banorët e lagjës, duke e parë Kuzum Babain me kokë të prerë, ama që shkonte në këmbë, i qepe nga pas. Edhe Kuzum Babai ngjit kodrën dhe qëndron në vendin ku sot ka tyrve. Kuzum Babai, emrin e tij e ka patur Seyyid Ali Sultani. Kuzum vjen nga fjala turqisht që do thot jam qënq. Sepse për para fanatikëve, ai tregoi urtësin, sigurisht edhe shenjtërinë që mori kokën e tij dhe erdhi. Dhe në atë vend që ka rënë, aty banorët e asaj kohë i bën tyrben.
ku gjendet edhe sot e kësaj dite që ku zhumë babaj për hetë. Pas viteve 90 që me ardhin e demokracisë në Shqipëri që u lejuan të gjithë besimet fetare dhe të ushtronin aktivitetin e tyre fetar lirshëm, sigurisht edhe te qeja ku zhumë babajt kishte fatin e njëjtë me të gjitha. Te qeja ku zhumë babajt është rihapur në vitin 1998. Kjo për shkak sepse basë edhe të razirat e viteve 96-97 në punën e tyre. Nga 98 e këte falendrimet i takojnë vetëm Zotit, sepse të qejë ku zumba bajt gumëzhin më shumë nga rinia. Në të qejë ku zumba bajt nuk ndajet fluksi i besimtarve simbas stinës apo simbas kohës, sepse të qejë ku zumba bajt të që e këti shenjtorit të madhë, fluksin e ka çdo ditë, qysh nga mëngjesi, edhe nga ora 3-4 mbas dite, këtu është plot me njerëz. Rituali në të gjitha të gjitha, apo që të në bektashisë, ka ritual të mbrëndshëm edhe ritual të jashtëm. Pjesa batin dhe zahir, pjesa e mbrëndshme dhe jashtëme. Të gjithë besimtarët që vinë sepse njeriu ka nevojë për dashurinë e Zotit në çdo moment, në çdo minutë, në çdo sekondë. Profetit Muhammed që thotë, ne të Zotit jemi dhe tek ai do të kthehemi. Ndaj këtë thënie jam munduar ta sjell në arkitekturën e portës dy lulet që janë lart me shtizat që simbolizojnë rrezet e diellit, janë kur fëmia është në bark të nënës 3 muajsh, 6 muajsh dhe 9 muajsh në kohën që ai me rrezën e diellit apo shef dritën e parë mbasi del nga barku i nënës.